Kur përmendet dhëmbi, mendja na shkon vetëm tek stomatologu, por në fakt kjo fush profilizohet në 7 degë, degë këto të cilat trajtojnë sëmundjet e hapësirës së gojës në mënyrë të specializuar. Në vazhdim, specialistët përkatës do të na japin më tepër detaje rreth së cilës fush. E filloj me specialistën e protetikës, dr. Teuta Bicaj. Unë jam specialiste protetikës stomatologjike. Në më thonë, përveç stomatologe, në stomatologji janë edhe degë të specifikume ose specializimet, cilat masane i kryhen 3 vjetë, plus ekstra, do më thonë, ma shumë sësa studimet themelore që janë. E unë jam specialiste e protetikës stomatologjike, konkretisht. Fusha e një protetisti ose proteticienti ka të baj me trajtimin e padhëmpsive. Mirë kishte me qenë, mësë mi u mungu njerëzve asë një dhamë, po duke i ditë problemet, smundjet e ndryshmet të sistemit, dhëmve, atër është e pa mundun, edhe në vendet ma të zhvillu me selene ma në vendin tonë, është e pa mundun që të kemi pacient që i ka të gjithë dhëmbët në gojë. Kjo lamije imja, do të protetika, merret me trajtimin e padhamsive. Qoftë ato padhamsi totale, kur mungojnë gjithë dhëmbët në gojë, ose qoftë ajo padhamsi e pjesërishme, kur mungon një deri në ma shumë dhëmbë. Masane i varësisht prej numrit dhëmbëve cilët mungojnë, atëherë dhe lloji trajtimit ndryshon. Para se me fillu çfarë do trajtimi, duhet gjithsesi edhe një radiografi e gjithë dhëmbëve të pacientit, në mënyrë që ta kemi një pasqyrë të kompletuar të rastit. Edhe se cili rast është veç e veç rast në veti, masane i varësisht prej gjetjeve, po atë edhe planifikimi i trajtimet. Ai mund tjetë trajtim multidisciplinar, do të thotë ka nevoj për pjesëmarjet ma shumë lamive, jo vetëm protetik, ndoshta do të duhet në një djerje e dhëmbëve të mbetun, duhet në një trajtim i gingivës ose në një formacioni i cili e pengon mbajtjen aty në dhëmbëve, trajtim endodontik ose i kanaleve, i ndonjë dhëmbi, varësisht prej aty në gjetjeve që na i gjejmë në gojtë pacientit direkt, atëherë vendosim për planin e terapisë, e po ashtu edhe për prognozën e aty punimi, se sa do tjetë në fond pacienti i knaqër me ato i punimi. Unë e merrem kryesisht me punë protetikore, dhe të atë. Se cili stomatolog i përgjithshëm i kryen edhe punët e përgjithshme, si që janë blombat nxjerrjen, mirë po kryesisht me proteza, ura, implante, gjitha këto që kanë të bëjnë me kompenzim dhëmbëve të humbur, kryhen në klinikë. Shikuar në përgjithësi, edhe në bazë të përvojës që kam pas edhe gjatë daljeve për shembull shtetet tjera, mund të konkludoj se nuk është edhe shumë tragjike gjendja e gojës pacientëve tonë. Mirë po të na qka është problemi i sigurimeve shëndetësore që mungojnë, sidomos për trajtimin e dhëmbëve. Për këtë arsye, shumë ndërhyrjet cilat janë ndoshta ma të kushtushme, janë ma vështirë të qasshme për një numër të madhë pacientëve. Kam pas knaqësinë që gjithë jetën të punoj edhe me studentë. Për 25 vit të rresht kam punu në Universitetin e Prishtinës. Tash jam si mësi më dhanë se jam në kolegjin AB, në Fakultetin e Stomatologjisë. Dhe për nevoja të studentëve të stomatologjisë, e kam përkthy një libër që është proteza totale, i cili libër është përkthyer nga një autor kroat. Thotë, kam pas rastin edhe me u taku personalisht me këtë autor në një nga kongreset cilat marrim pjesna. Është libër shumë i mirë edhe është shumë praktik për nivelin e studimeve, për arsye se shkolla që aplikojmë na me student është pothuajse programi i njëjtë sikurse me studentët e Zagrebit që përdorin. Edhe knatësin matë madhe kam se
studentët janë shumë falënderues, edhe jo vetëm studentët, por edhe specializantët, për arsye se është një libër që shumë i kuptueshëm, i përfshin gjitha metodat të cilat ata i përdorin, edhe ajo është satisfakcioni më i madh i jemi që ata janë falënderues. Për pos këtina, se kjo ka të baj me proteza totale që përdoret të padhamësit totale, do të thonë kur mungojt gjithë dhëmbët, jemi në përponim e sipër edhe përkthimit të protezave parciale, po kësaj herë jam me një grup kolegësh. Për fushën e kirurgjisë maksilare na flet doktor Mërgime Prekazi Logja. Unë jam kirurgë maksilofaciale dhe mirëm me kirurgji maksilofaciale. Kirurgjia maksilofaciale është një fush e stomatologjisë, në fakt mund të them se është një fush e ndërmjetme me stomatologjisë dhe degëve të mjekësisë së përgjithshme, e cila mirët me trajtimin e gjitha patologjive të cilat paracitën në regionin maksilofacial. Regionin maksilofacial e përfshin lëkurën e fytyrës, kocka që marrin pjesë në formimin e fytyrës, nofullat, brendësinë e gojës, lëkurën e qafës në ndonjëherë dhe me intervenime kirurgjike për patologjitë të cilat paracitën në qafë. Kirurgjia maksilofaciale e studion të regionin maksilofacial, do më thonë jo vetëm brendin e kavitetit oral apo hapsirës gojore, po të regionin maksilofacial, ato i që i përmenda ma herët. Kirurgjia maksilofaciale mirët me patologjit të cilat paracitën në gjitha ato regione që i përmenda pak ma herët. Dërsa patologjit prapë ndonë në disa dekt veçanta me cilat mundet edhe mu profilizu kirurgjia maksilofaciale. Për shambull është implantologjia, një kirurg maksilofacial mund të mirët me trajtimin e implanteve dentale, edhe jo vetëm implanteve të kufizuara dentale, po edhe në të rasteve kur pacienti ka mungesë të dhëmbe, ka mungesë të kockës, duhet rekonstruksion i nofullave për vendosjen e implanteve, do njërë dhe implanteve të cilat vendosin në regionin zigomatik, për rehabilitimin e padhëmbësisë. Pastaj, kirurgjia maksilofaciale mirët edhe me trajtimin e patologjive tjera të cilat paracitën kavitetin oral, cistave të ndryshme, tumoreve, ka mirët edhe me onkologji në regionin maksilofacial, edhe jo vetëm tumoreve në kavitetin oral, për dhe tumoreve në lëkurën e fytyrës, lëkurën e qafës dhe regioneve tjera të fytyrës, të gojës, pra noflave edhe të qafës. Një lami tjetër me cilën mirët një kirurg maksilofacial, gjithësisht kirurgjia maksilofaciale, janë frakturat, lëndimet, si të indeve të buta, ashtu dhe të indeve të forta të regionit, pra frakturat e noflave, frakturat e kockave të fytyrës, bët reponimi i tyre edhe trajtimi i tyre. Patologji tjetër, me cilën mirët kirurgjia maksilofaciale, se ka mjaft shumë, është trajtimi anomalive kongenitale. Pra janë disa anomali kongenitale, për shembull fëmijë të cilët lindin me qarje të buzës edhe të qelëzës, në popull njihet si buza e lepurit etj. Kirurgu maksilofacial mirët me trajtimin e tyre, pra foshnjave që lindin me këto patologji gjithsesi anomali kongenitale. Lami tjetër me cilën mirët kirurgu maksilofacial është kirurgjia rekonstruktive në regionin maksilofacial, do më thënë rekonstruksioni, sepse pas lëndimeve, pas tumoreve, largimit e tumoreve të ndryshëm, ndodhin defekte, deformitete, apo ka dhe deformitete të lindura. Në këtë rast, një kirurg maksilofacial e rekonstruan, gjithsisht e rikthen pozicionin anatomik të indeve, qoftë përmes indeve të vetë organizmit, qoftë përmes produkteve të ndryshme artificiale për me rikthy pamjen normale anatomike të fytyrës. Kirurgjia maksilofaciale në fakt kohëve të fundit ka arrit një popularitet mjaft të madh që të mirët si specializim, jo vetëm tek stomatologët, po edhe te studentët të cilët e përfundojnë mjekësinë e përgjithshme, se momentalisht ju lejohet ose double qualification, pra kualifikimi dyfisht, ose plan programi pak dallon, po mund ta specializojnë edhe mjekësia e përgjithshme edhe stomatologët. Ka arrit popularitet, sepse një kirurg maksilofacial mund të mirët edhe me kirurgji estetike, që është ditëve të sodit trend, do dhe mund të trajtoj, mund të mirët me kirurgji minore, po edhe madhore estetike të fytyrës, mund të mirët edhe me intervenime jo kirurgjike, të cilat bëjnë rehabilitimin estetik të fytyrës për nësë produkteve të ndryshme, të cilat largojnë rudhat apo edhe ndrojnë pamjen apo e përmirsojnë pamjen e fytyrës e pacientit.
problematika trajtohet në mënyrë kirurgjike. Prandaj edhe quhemi kirurg maxillofacial. Do të thotë përmes intervenimeve të ndryshme kirurgjike, mbarësisht çfarë patologjie ka pacienti, disa intervenime kirurgjike kryen në anestezion total. Do të thonë derisa disa intervenime kirurgjike mund të kryen edhe me anestezion lokal. Pa flajt pacienti me aplikimin anestezionit lokal, këto janë zakonisht intervenime kirurgjike minore, mirë po mbarësisht për patologjisë, intervenimet kirurgjike mund të kryen me metoda të ndryshme. Para se të vinë këtu, do më thonë se pari, ata me siguri se kanë kontakt me një mjek tjetër në qendrën e mjekësisë familjare, ose me ndonjë mjek tjetër në një klinik private ose kudo tjetër, të cilët duhet me bëjnë një triazhim gjithësisht specifikim kur ka nevojë pacienti për kirurgun maksilofacial. Për shembull, në qoftë se pacienti ka deformitete të ndryshme të fytyrës, në qoftë se pacienti ka ndonjë shenjë apo ndonjë plagë në brendësinë e gojës apo në lëkurë, e cila janë apliku barn apo e cila nuk ka kalu, atër me siguri që ajtu do të drejtohet kirurgu maksilofacial, kjo është në raste për me umbrojt nga sëmundjet malinje të cilat paracite në mukozën e kavitetit oral, apo sëmundjet malinje të cilat paracite në lëkurën e kavitetit oral, benga të ndryshëm, pranevuse, të ndryshme të cilat për shembull ndrojnë ngjyrën, pamjen, formën. Atër mjeku familjar ose mjeku stomatolog duhet me ditë me udhëzu pacientin për me ardhë deri te kirurgu maksilofacial. Kirurgia maksilofaciale është një lami pak ma specifike. Unë kam qef edhe shpesher e quje dhe si mbretresha e të gjitha lamive tjera të stomatologjisë, sepse faktikisht është një lami e cila miret me patologjit që ndodhen komplet, do më thënë, tërk regionin maksilofacial. Endodoncioni është një tjetër lami e stomatologjisë, për të cilën na flet specialistja së mundjeve të dhëmbit, doktor Donika Bajrami Shabani. Unë jam specialiste e sëmundjeve të dhëmbit me endodoncion. Fusha e jonë miret kryesisht me trajtimin e sëmundjeve të indeve, kryesisht të indit të fort, të dhëmbit, të gjitha sëmundjeve dhe patologji të cilat ndodhin në dhëmb. Ato janë karieset, do të thotë trajtimin e karieseve fillestare, atyre më të thella, dëmtimin e strukturave të forta e cila vjen si pasojë e këtyre sëmundjeve, restaurimin e këtyre dhëmbëve, pastaj edhe trajtimin e dhëmbëve të cilët vijnë patologjitë si pasoj e mos shërimit të karjesit, të cilat janë sëmundjet e indit pulpar, si që quajmë ne pulpitet, sëmundjet e infekcionet e kanaleve të rënjës së dhëmbit, të cilat janë parodontitet, pastaj nekroza, gangrena e kanaleve të dhëmbit, që në gjuhën popullore njihet edhe si nervi i dhëmbit ose kanali i rënjës së dhëmbit. Endodoncioni do thotë është një fush e cila duhet miret më seriozisht gjatë trajtimi sepse është pak më e ndihshme dhe kërkon një trajtim më specialistik gjatë terapisë. Në fushën tonë trajtohen të gjitha ato patologji apo sëmundje si që përmenda dhe më herët, të cilat atakojnë gjdo dhëmë në veçanti, dhe thot në numër, kemi kryesisht 32 dhëmë të denticionit përhershëm, dhe ne jemi specialist të moshës madhore, për derisa kemi edhe specialist të fëmijive i cili i trajtojnë këto sëmundje. Ne kryesisht trajtojmë, si që përmenda, defektet shërimin e lezioneve kariotike, restaurimin e pjesëve të humbura, në mënyrë që t'i kthehet si forma dhe funksioni i dhëmëve, dhe trajtimin nëse është nevoja edhe të kanalit të rënjës së dhëmbit me terapi përkatëse. Endodonti apo specialisti i endodoncionit miret kryesisht me trajtimin më specifik të këtyre patologjive, edhe në rastet kur trajtimi është i nevojshëm për kanalin apo edhe kur trajtimi ka përfunduar, nuk ka qenë i suksesshëm dhe duhet të bëhet një ritrajtim endodontik. Kërkon një përkujdesje dhe një punë shumë të specializuar, mjete speciale, të themi një farë mënyre edhe kualifikim pak më të madh për trajtimin e disa problemeve më specifike në endodoncian. Andaj edhe
duhet të dinë që problemet e kanalit të rënjes së dhëmbit tani janë shumë mirë të studiuara dhe trajtohen me shumë sukses. Këto sëmundje trajtohen me metoda kryesisht të njohura për stomatologët e lëmijëve të caktuara. Kemi metoda dhe mjetet të cilat neve na orientojnë se për secilin rast në veçanti. Dhe thot, tani është shumë e rëndësi që të trajtimi i ndryshimeve në dhëmb dhe dëmtimi i strukturave të forta të dhëmbit të ruhet maksimalisht struktura e dhëmbit kur është e mundur, në mënyrë që mos vijë deri te humbja e plotësishme e dhëmbëve, dhe kemi materiale të cilat në mënyrë të shkëlqyer zëvendësojnë këtë pjesë të humbur të dhëmbit, dhe sigurisht që gjeneratat e reja të materialeve mundësojnë edhe rikthimin e formës, funksionit dhe estetikës së dhëmbit të humbur. Ndërsa sa i përket endodoncionit që e përmendëm, duhet të kemi edhe mjetet përkatëse. Do të thotë duhet jemi të pajisur edhe me instrumentet kanalikulare si quajmë ne, materialet përkatëse, tani kemi mjete edhe për ta matur edhe gjatësinë e kanalit të rënjes së dhëmbit, si dhe ka edhe mjete makinerike me anë të cilave mund të përpunohet me shumë sukses kanali gjatë punimit endodontik. Shikuesi duhet ta dinë se të gjitha një numër i madh i sëmundjeve të dhëmbit qofshin ato nga kariesi apo nga sëmundjet e kanalive të rënjes së dhëmbit, janë të trajtueshme, trajtohen me metoda shumë të avancuara dhe suksesi i terapisë është shumë i madh. Andaj nuk duhet të ordinohen më njëherë për nxjerrje të dhëmbëve, sepse nxjerrja e dhëmbit duhet të jetë tretmani i fundit pasi që është tentuar të trajtohen dhëmbët në aspektin endodontik. Gjithmonë duhet të kërkojnë këshilla nga specialisti i lëmijës përkatëse për çfarëdo problematike që kanë në mënyrë të veçantë, nëse kanë probleme me sëmundjet e dhëmbëve dhe trajtimin e kanalit të rënjes së dhëmbit, duhet të drejtohen te specialisti endodonti, kryesisht specialisti i sëmundjeve të dhëmbit. Rreth fushës së kirurgjisë orale, më tepër do të na njoftoj doktor Bleron Azizi. Konkretisht kirurgjia orale është njëra prej specializimeve të stomatologjisë. Merret me patologjitë e ndryshme orale, duke filluar prej nxjerrjeve të komplikuara apo kirurgjike të dhëmbëve, trajtimin e infeksioneve ndryshme odontogjene apo me preardhje prej dhëmbëve, pastaj merret me trajtimin e patologjive në formë të cistave të ndryshme, frakturave të dhëmbëve e të tjera. Gjithashtu në lëmin ton përfshihet edhe vendosja e implanteve dentare edhe grafteve ndryshme kockore. Vetë fjala kirurgjia orale na sugjeron se bëhet në mënyrë kirurgjike, do të thotë me përdorimin e metodave kirurgjike, duke filluar nga premjet e ndryshme, largimin e masave të ndryshme patologjike, graftimin e kockave të ndryshme, do të thotë kemi të bëjmë me ndërhyrje kirurgjike të cilat kanë të bëjnë vetëm me regionin oral edhe janë kryesisht ndërhyrje ambulantore në anestezion lokal, cilat bëhen në ambulanta stomatologjike. Zakonisht pacientët cilët vinë trajtohen te kirurgu oral vinë në stadin terminal apo stadin e fundit kur nuk ka zgjidhje tjera apo opsione tjera se si mund të shpëtohen dhëmbët e tyre. Edhe pacientët në këtë stad zakonisht janë hezitues, por edhe kanë një farë stresi nga kirurgu oral, por të gjitha ndërhyrjet që bëhen kirurgjinë orale janë të padhimshme, edhe nuk kanë asnjë farë pengese për pacientët. Prandaj pacientat duhet ta dinë se është një lëmijë e cila sen kryesor apo e ka pacientin, edhe të gjitha ndërhyrjet bëhen për të mirën e pacientit. Kirurgjia orale është degë specialistike që do të thotë në mënyrë të rregullt pacientët kur kanë probleme me dhëmbët, por jo vetëm, edhe kur nuk kanë probleme duhet paraqiten me rregullt te stomatologu i përgjithshëm. Pastaj në rast se nga stomatologu i përgjithshëm vlerësohet se ka problematike të cilat i takon kirurgjisë orale, duhet të udhëzohen te kirurgu oral që të trajtohet varësisht a është ekstraksion kirurgjik, ekstraksion i dhëmbëve të impaktuar, kirurgji preprotetikore, implante dentare, çfarëdo që është, ajo vjen në formë të udhëzimeve prej stomatologut përgjithshëm dhe pastaj bëhet ndërhyrja kirurgjike në ambullantat specialistike prej kirurgut oral. Nuk kemi hulumtime
të reja, sa i përket gjendjes orale, por prej hulumtimeve më të hershme është vërejt se në Kosovë gjendja e higjienës orale fatkeqësisht është në nivele të ulta, dhe pacienti tepër me vonesë paraqitet te stomatologu apo te specialistët e ndryshëm, në stade kur veç se nuk është e mundshme të shpëtohet dëmbja ose duhet të investohet shumë më shumë për trajtimin e tyre sesa që do ishte për shembull nëse do paraqiteshin më herët dhe do prevendohesh, do parandalohesh të paraqitja ndonjë smundje apo patologjie. Dega e cila trajton problematikat në hapsirën e gojës tek fëmijët është pedodoncia, për të cilën na flet specialistja doktor Aida Rexhepi. Atëherë ju përshëndes fillimisht, fusha e specializimit tim të stomatologjisë është pedodoncia apo stomatologjia e fëmijëve, e cila merret me trajtimin e fëmijëve prej lindjes e deri në moshën 18 vjeç. Shumicën e herave i trajtoj më shumë dhe i 15, po me gjithat në vendet e jashtme trajton dhe i në moshën 18 vjeç, duke konsideru edhe rritjen dhe zhvillimin e nofullave dhe të dhëmbëve. Po në kuadër stomatologjisë fëmijëve, në radhë parë vlen të përmendet se hyn edhe stomatologjia preventive apo parandaluse. Kjo është shumë e rëndësishme për shkak se vlen edhe ajo thënia që më mirë është të parandalohet se sa të kurohet apo të mjekohet. Duke i ditë faktorët e kariesit apo prishjes së dhëmbëve, dhe pse janë të shumtë, është një smundje multifaktoriale, po megjithatë në të gjitha mund të ndërhyet me kohë, edhe të parandalohet ose edhe të ndërpritet dikun zinxhiri i cili qen deri te një shkatrim i dhëmbit. Themi se është shumë e rëndësishme që vizita te stomatologu të bëhet qysh në vitin e parë të jetës së fëmijës. Në atë kohë nuk është e domosdoshme të intervenohet apo të aplikohet ndonjë trajtim stomatologjik, sepse veç sa ka fillu dalja e dhëmbëve realisht prej moshës 6 mujore, po me gjithat mjafton të merren këshillat të prindi, nëna apo babaj ti merr këshillat për mbrojtjen e shëndetit oral në radhë parë për higjienën orale dhe për mënyrën e ushqyrjes. Pra në atë kohë jepen këshilla që fëmiu duhet të ushqehet me ushqim natyral, jo me biberon, pastaj se si të mbahet higjiena orale prej asaj moshe, mënyrë që të parandalohet jo vetëm kariesi apo prishja e dhëmbëve, por edhe të parandalohen shumë anomali ortodontike që munden me u zhvillu, pra të japim mundësi një zhvillimi normal ndërnofullor edhe zhvillimi normal të nofullave dhe të dhëmbëve në përgjithësi. Unë e thashe edhe ma herët, i trajton të gjitha smundjet e kavitetit oral, apo të hapsirës së gojës që paraqiten të fëmijë, duke përfshi ato edhe të indeve të forta, pra të vetë dhëmbit, por edhe ndryshimet të shumëta patologjike në inde të buta, pra në mukos të kavitetit oral, që mundën më u manifestu edhe prej lindjes e fëmijët. Si për shembul që kemi një farë infekcioni mikotek në gojë, që është shumë i shpesh të foshnjet, po sa që është në rastet kur kanë edhe ndonjë problem shëndetësor, kur trajtohen me antibiotik për shëndetin e përgjithshëm, manifestohet me një rregullim të florës normale orale, edhe në këtë mënyrë zhvillohet kandidioza, një infekcion i cili haset në praktikën tonë të përditshme dhe që trajtohet një prej infekcioneve të indeve të buta. Një problematik tjetër që është shumë e shpesht në praktikën tonë është kariesi cirkular, apo prishja e dhëmbëve të qumshtit të fëmijëve të vegjël, quhet cirkular se e përfshin gjithë dhëmbin, edhe paraqitet shumë herët, dikun mund të shfaqet prej moshës 2 vjeçare, posaçërisht te fëmijët që ushqehen me biberon, me qumsht edhe posaçërisht gjatë natës. Prandaj e ceka që është shumë e rëndësi të këshillohet prindi, në mënyrë që të merr hapat vetë prindi, fillimisht që të parandaloj atë. Shpesh edhe nuk janë të informum sa duhet, ndoshta kjo është gabimi joni, po themi stomatologëve ndoshta, ose edhe nga ana tjetër se vizita stomatologjike bëhen vetëm në rastet kur kanë dhimbje, qa që është vonë, edhe prind nuk e din,
edhe nuk e din që goja, faktikisht shëndeti oral është pjesë e shëndetit të përgjithshëm. Edhe kur vinë, kur lajmërohen në ordinancë stomatologjike, vinë me atë bindjen që këta janë dhëmë qumshtit edhe do të ndrohen edhe s'ka nevoj me intervenu. Është e vërtet që ndrohen, mirë po deri në kohën e ndrimit ata mund me shkaktu shumë problemet të tjera. Në rastet kur janë raste më urgjente, kur fëmiu paraqitet me dhimbje ose me absces, në të cilat duhet me dojë mos me vepru, në mënyrë që me alargu qoftë dhimbjen, qoftë komplikimet e tjera, nga një herë fatkeqësisht duhet me vepru edhe me pak me dhunë, duke majtë prindi në prehën, duke majtë pak si të shtrëngum, me unaza që i përdorim ne për hapsin e gojës, që nuk e pëlqejmë as pak këtë metodë, por është e pa mundu në ndryshet e intervenohet për shkak për të mirën e fëmijut apo për të mirën e pacientit. Shikusit tonë duhet të drejtohen tek ne edhe pa pas nevoj fillimisht, pa pas nevoj urgjent. Duhet të drejtohen, e thash më herët, të marrin që ato këshillat që janë të nevojshme, edhe pasi që fëmijut ti përmbushet vargu dentar, pra pas daljes së gjithë dhëmbëve të qumshtit, duhet të dinë se është mirë të aplikohen masat parandaluse. Në qatë periudhë kohore është mirë të bëhet fluorizimi i dhëmbëve. Normalisht ne kemi një praktikë që fëmijun e shpërblej me diçka që ka nejtë mirë, që ka bashkëpunu me ne. Pas taj në moshën 6 veçare vinë aplikohen edhe masat tjera që është vullosja e fisurave, që është një procedurë, një trajtim shumë i letë, për fëmijun vetëm vendoset një mbushje në sipërfaqen kafshuese të dhomit, ashtu që e pengon gjitjen e ushqimit edhe pengon prishjen, gjithsesi paraqitjen e kariesit. Po të gjitha këto nuk do të kenë sukses nëse pacienti apo fëmiu nuk e mban higjienën orale. Ashtu që paraprakisht duhet ta praktikoj higjienën orale s'paku 2 herë në ditë, mëngjes edhe në mbrëmje, duhet ta dinë që nuk bën të binë në gjumë pa i pastru dhëmbët, përshkak se gjatë natës sekrecioni i pështymës është shumë më i vogël edhe vetë pastrimi i gojës është shumë më i vogël. Kështu që çka do që mbetet në gojë gjatë natës, çfarë do grimce ushqimit, ajo ka me pas atë efektin e vetë patogen me grumbullimin e bakterive, mikroorganizma dhe me fillimin e inicimit të kariesit. Ortodoncia është po ashtu e rëndësishme në stomatologji. Informacione më të detajizuara do të na jap doktor Jeta Kelmendi. Unë si profesionist dentar ushtroj specializimin e ortodoncisë në pjesën praktike. Ortodoncia është një fushë specializuar e stomatologjisë, e cila mirë drejt për drejt në parandalimin, diagnostifikimin, trajtimin e keq pozicionimeve të dhëmbëve, vetë në ufullave, po ashtu në raport ndaj njëra tjetrës dhe në raport ndaj skeletit të kokës. Ortodoncia, si lami, në vetë vete përfshin 4 fusha të veprimit, që njihet si ortodonci preventive, e cila përfshin pjesën parandaluse deri te mosardhja e keq formimeve apo keq pozicionimeve, të cilat po ashtu në vete përfshin edukimin, vedisimin e për prindit, për shkak se moshat e fëmijëve në atë kohë ku vepron ortodoncia preventive janë moshat e vegjla, kështu që merret më shumë edukimin dhe vedisimin e prindërve. Pastaj kemi ortodoncinë interceptive, e cila ndërhyn në fillimin e shenjave të para të paraqitjes së anomalisë, dhe e kemi ortodoncinë korrigjuese, e cila ka një diapazon më gjerë të veprimit, me që merret me malokluzionin që veç më është formuar dhe merret me trajtimin, pozicionimin e drejt si të dhëmbëve, ashtu edhe të nofullave. Pastaj e kemi ortodoncinë kirurgjike, apo ndryshe njihet si edhe pjesë e kirurgjisë ortognatike, e cila në kuadër me kirurgun maksilofacial bashkëveprojnë për trajtimin e malokluzioneve, zakonisht malokluzioneve skeletore, që duhet të trajtohen pasi që ka përfundu mosha e pubertetit.
Këto smundjet trajtohen me aparate ortodontike, të cilat janë të ndryshme. Kemi aparate ortodontike të mobile, që të lëvizshme, që pacienti vendosë dhe i mirë bombet. Janë aparatet fikse, prej të cilave kemi llojet të ndryshme të në kuadr të ortodoncisë fikse. Kemi prej metalit, kemi të ceramikës. Pastaj kote fundit në ortodoncin bashkohore, në trend është përdorimi i maskerinave, që bëjmë pjesë në ortodoncin transparente. Llojet e terapisë mundeni aparatet që vetë i ceka çfarë pjese veprojnë, mund të jenë intraorale, brenda kavitetit të gojës, mund të jenë ekstraorale, por mund të jenë të kombinuar, varësisht nga ashpërësia e anomalisë. Është e rëndësishme të dihet që asnjë anomali apo keq pozicion nuk është aksidental. Është një pjesë që zhvillohet me kohë, kështu që vizitat e rregullta te specialisti i stomatologjisë, po ashtu gjithsesi nuk e zavendësojnë pjesën e vizitës te ortodonti. Gjatë preferohet që gjatë kohës kur fëmijës i lajmërohen vetë se dhëmbët e parë në gojë që janë dhëmbët e qumshtit, të bëjnë një konsult te ortodonti në mënyrë që të vetëdijsohet prindi për pjesën e pasojave që mund të zhvillohen me kohë nëse fëmija ushtron veset e këqija. Pastaj, koha tjetër është që të bëhet një vizit në kohën kur është në pjesën e denticionit të përzirë, që është mosha 6 deri në moshën 12 vjeqe, të bëhet një vizit të ortodonti në mënyrë që të vërtetohet nëse do shpijem deri te një anomalisi që është densia për shkak mungesës e hapsirës, dhe po ashtu, pas moshës 2-13 vjeç, vetë se kërkesat janë më të mëdha, se anomalitë janë më tepër të dukshme, kërkesat pastaj te pacientët fillojnë, kërkesat janë më të mëdha. Kjo është arsyeja që koha e vizitës të ortodonti është në moshën e shtyhe. Dhe shumica e malokluzioneve ndoshta duhet janë ashpërta, saqë duhet pritet mosha 18 vjet për të ndërhyrë në pjesën e kirurgjisë. Kështu që është një e rëndësishme, mendoj që duhet vetë ceka që nuk është aksidentale, mendoj që është është jetike pjesa e vetëdijsimit të prindve për rëndësinë e mirëmbajtjes dhëmbëve të qumshtit, rëndësinë e tyre, për arsye që shumica e prindve e neglizhojnë pasi që janë dhëmbë që ndrohen, por ata në kohën duhet të ndrohen në kohën e vet. Çdo intervenim që e kanë para kohës, si që është nxjerrja e dhëmbëve të qumshtit, sjell pasoja në të ardhmen. Doktor Zana Slamniku Dalipi, për ne ndonë shumë informata rreth paradontologjisë dhe mjekësisë orale. Fusha ime specializimit është parodontologji dhe mjekësi orale, e cila është fush e specializimit në stomatologji, që miret me hulumtimin, studimin e sëmundjeve të indeve të cilat i japin mbështetje dhëmbit, më pas me diagnozën, prognozën, planin e mjekimit të terapisë, rehabilitimin e pacientëve me sëmundje parodontale. Po ashtu, në kuadër të mjekësisë orale, trajtohen edhe të gjitha ato sëmundje të indeve të buta orale në hapsirën e gojës. Në kuadër të këtij specializimi, hyn edhe implantologjia, e cila miret me vendosjen e dhëmbit në hapsirë të gojës, respektivisht implantit, me mirëmbajtjen e tij, si dhe me sëmundje të cilat mund të lajmërohen pas pezmatimit të implantit përreth që quhet periimplantit. Shëndeti oral është pjesë integruese dhe pandar e shëndetit të përgjithshëm të organizmit. Dhe asesi nuk duhet të trajtohet ashtu si e ndar, për shkak se afërsia anatomike me strukturat e indeve përreth bën që smundjet të caktuara të reflektojnë në organe të lakta. Kjo fush studion, dhe me thanë, sëmundjet të quajtura gingivitet, që paraqesin pezmatimet të mishit të dhëmbëve, sëmundjet
parodontale që paraqesin pezmatimin ose inflamacionin e indeve të cilat e mbështetin dhëmbin, të cilat rezultojnë me një ankesë, siç është gjakderdhje, që mundet me qenë spontane ose mundet me qenë kryesisht në provokim gjatë larjes së dhëmbëve ose gjatë ushqyerjes. Më pas, pacientët mund të ankohen në erë të keqe nga goja, nga prezenca e një trupi të huaj në mes të dhëmbëve. Më pas, mund të ankohen në ndjeshmëri të rënjeve të dhëmbëve, në luhatje dhe shpeshherë mund të qënë deri në humbjen e dhëmbit. Prandaj është më së domosdoshme të trajtohet. Këto sëmundje trajtohen varësisht nga stadi i zhvillimit të sëmundjes, sidomos sa i përket sëmundjeve parodontale. Atëherë kur stadet janë fillestare të zhvillimit të sëmundjes, një mundësi e mirë për t'i dhënë udhëzimet për higjienë orale dhe terapi bazike në trajtim, do të kishte me na ndihmu me stopu zhvillimin e mëtejm të sëmundjes. Mirë po atëherë kur kemi stadet të avansuara të sëmundjes, që mund të qojnë në stad terminal në humbjen e dhëmbit, atëherë kërkohet trajtim jo kirurgjikal parodontal, trajtim kirurgjikal parodontal, i kombinuar me terapi kirurgjikale regenerative parodontale, e ndonjëherë edhe me terapi laserike. Përveç trajtimit të sëmundjeve parodontale, në kuadër të trajtimit të sëmundjeve në mjekësinë orale, varësisht a kemi të bëjmë infeksione me natyrë virale, bakteriale, mikotike, me ndryshime alergjike në kavitet oral, apo sëmundje të caktuara që përfshin edhe lëkurën, edhe gojën, mungesën e vitaminës, apo dhe çrregullimet hormonale, atëre specifike do tjetë terapia për këto sëmundje të caktuara. Pasi sëmundjet parodontale mund të jenë faktor rreziku për shumë sëmundje sistemike, siç janë sëmundjet e zemrës, sëmundjet e mushkrive, sëmundjet e kockave, po ashtu lidhet edhe me disa gjendje fiziologjike siç është shtatzania, ku sëmundjet parodontale mund të kenë ndikim në lindjen e posalindurit me peshmë të vogël dhe parakohe, atëherë shumë e rëndësishme të dihet diagnostikimi dhe zbulimi dhe trajtimi i hershëm i tyre. Kjo nënkupton kontrollat sistematike dhe referimin sa më të hershëm të pacientit tek parodontologu, si dhe udhëzimet për higjienë orale janë më së domosdoshme. Vend të rëndësishëm në stomatologji, zënë edhe teknikët dentar, kontributit të cilëve është i pashmangshëm në stomatologji. Puna si laborant, është punë kreative. Është punë kreative, punë e vështirë. Nuk është punë e lehtë si çdo punë që është e ka të vështirësitë veta. Po normal që është impresionuese në momentin kur fillon me marr masën doktorit e pacientit dhe tash e përshmëritjes në pacientit që ka me bëjë diçka shumë mirë për ta dhe ti, në më thonë, prej durve të ujan varet qysh ka më duk pacienti, apo qysh ka me jetu me ata dhëmë. Më thonë, nuk është veç hajt një parë puca, po jenë dhëmë. Që kam i majt, që gjdo më njëz kur qohet, kam i këshyrë vetën pashkyrë, ose kam me të kritiku, ose kam me të livdu, diçka adhen. E tash ti që ato i ki ndorë, dhe më thonë, varet prej teje. Kryesisht teknikët apo laborantët dentarë, e më shefën gjithmonë në pasijës doktorit. Nuk binë shumë, edhe pse kanë ndru kohën, në fakt që tash pacientit kryesisht lypë me pa teknikën me ditë kush pja ponen. Që tash tregu ka gjithë shka dhe mire dhe shumë mire dhe ma keqë dhe po. Kretë kryesisht më mundohë me bo punë të mirë. Po, qështu, teknika apo laboratori dentar ka shumë procese, shumë komplikime, është punë delikate. Në momentet që vjen masa të na, laborator, na për më njëherë i shkryjim këto në gjeps, apo i derdhim në gjeps, ku më del negativit, dhe më thonë. Në basë këtyne e nxerim modelin, ku në basë këti modeli fillojnë punën. Qëka është zirkoni, për shumë, që i pje zirkoni që është i famshëm të na, në këtë botë, në zirkoni që nuk din që rëto, këtë njerës s'kanë faj pacientët, po kjo është në gjendje të pluhun, po është
faktikisht në i presum që në momentin kur zinterohet 25-28% krijon të kurje. Edhe fiton ngjyrën e dëshirueme. Ose nëse është IMEX, IMEX është që materiali IMEX kjo është. Njëjtë dhe ke verë gjyrën është me numra. Fakt që e kom fillu i pari, po kjo ka qenë vitet 2002. 1906 me implante me punu, dhe më thonë si teknik, dhe më thonë atyre s'kim pas kurse, as për kurse, as për kështu, po në bazë disa katalogave, shtu, video përshkrimeve, këm fillu, dhe që dhe i sa t'hala punoj me implante, dhe më thonë. Është një magazin për dentist, për laboratore dentare, ku kom pas një punim begit komplikushëm, pacienti i Kroacis, jetën në Gjermani, edhe për një punimi shumë komplikushëm, kemi arrit me më lakëthuj busqeshën njerit, edhe kom publiku në Facebook, ata grupi atyne e kanë blyë prej me, edhe një odërgu, edhe kanë publiku në këtë magazin për laboratore dentare. Kjo. Uroj të keni marrë informatat e mjaftueshme dhe të dini të drejtoheni në rast e nevoje. Ruani shëndetin tuaj oral.